Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues, do të flasim sonte në Repolitics për atë që është ngjarja e, le të themi, e momentit që nga e shtuna e kaluar kur një protestë në pikën e Kalimashit pikërisht ka shkaktuar mjaft tension, tashmë nuk është vetëm një çështje për tarifën e rrugës, por kemi të bëjmë edhe me një çështje politike. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë vendosur mosbindjen civile duke nisur nga dita e nesërme, pasi do të ketë një sër bllokimesh në akset kryesore, por mosbindja civile sipas opozitës do të vijojë edhe me mospagimin e taksave. Nga ana tjetër, qeveria pasi ka pranuar se duhet kishte komunikuar më mirë me qytetarët në raport me tarifën e rrugës, sidomos për qytetarët e zonës së Kuksit, ka nisur të negociojë me koncesionarin për ta ulur tarifën për sa i përket këtyre banorëve. Por apo kthehet kjo çështje në çështje politike tashmë dhe që mund të synojë pikërisht largimin e qeverisë Rama? Për këtë tema do të flasim sonde me një panel të nderuar të ftuarish, me tre zonja në fakt dhe një deputet të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Nisme njërë me prezentimin e zonjave, së pari Blerina Gjulameti, deputet e shumicës e Partisë Socialiste. Mi mbrëma mirë se erdhe, zonja Gjulameti. Mi mbrëma mirë se u gjeta. Gjithashtu kam të ftuar në studio deputetën e Partisë Demokratike, zonjën Albana Vokshi. Mi mbrëma mirë se erdhe, zonja Vokshi. Mi mbrëma, faleminderit për ftesën. Me mua në studio është Rovena Voda, zëvendësministre e Brendshme. Mi mbrëma mirë se erdhe, zonja Voda. Mi mbrëma. Dhe deputeti i Lëvizjes Socialiste për Integrim, zoti Endrit Ibrahim Llari, mi mbrëma, mirëserdhe zoti Ibrahim Llari. Mi mbrëma, faleminderit pjesën. Do të ta nisja me disa materiale për të hyrë pikërisht në temë, së pari me atë çfarë ka vendosur gjykata e Tiranës. Në fakt mund ta diskutojmë edhe për faktin pse u vendos që të gjykohej çështja e të ndaluarve në gjykatën e Tiranës. Kronika e parë pikërisht flet për atë masat ndaj 11 persona të cilët do të jenë në arrest me burg dhe të tjerët që do të kenë detyrim paraqytje. Ndjekim kronikën dhe masat e gjykatës dhënë sot. Një më djetë nga 23 të ndaluarit për protestën e dhunshme në Kalimash të Kuksit, ku dëmtua stacioni pagesës për tarifën e kalimin në rrugën e kombit, do të qëndrojnë në burg. Gjyqtari Alma Ahmeti vlerësoi masat e sigurisë këtë të mërkur, duke caktuar arrest me burg për 10 persona, arrest me burg për 20 ditë për një person dhe 12 të tjerë hetim në gjendje të lirë dhe arrest shtëpie. Janë këto pamjet e sallës numër 1 në gjykatën e Tiranës, ku ishte e të mbushur për shkak të pranisë të ndaluarve, avokatëve, deputetëve të opozitës dhe policisë, dhe ku u dha vendimi për shtetasit e akuzuar për kundërshtim të policisë dhe dëmtim të pronës publike. Ky vendim shpallet në emër të Republikës. Gjykata vendosi të vlefsoj si të lishëm ndalimin e shtetasit Ahmet Tobli, Ibiri Dini dhe Ihanes, i datë lindjes 15/6/1952. Të caktoj si mas sigurimi personal ndaj të dyshuarit Ahmet Tobli, mas në sigurimi personal, detyrimi për të paraqitur policinë gjyqësore parash. Vetë ndaluarit për këtë akuzë deklaruan se ata janë dhunuar dhe arrestuar padrejtisht, pasi kanë protestuar vetëm për taksën dhe s'kanë dhunuar asnjë gjë. Këto pretendime u rrëzuan nga organi akuzës që kërkoi vlerësimin e ligjshëm të ndalimit dhe hetimin e tyre me masa sigurie. Kjo seancë u planifikua të realizohej në gjykatën e Kuksit, por për shkak të pamundësisë fizike të gjykatës atje për një sallë që të mbante të ndaluarit, si dhe perimetrit të sigurisë, seanca u mbajt në Tiranë. Ndërkohë avokatët e personave të ndaluar u shprehen se do të apelojnë vendimin, pasi për ta arrestimet janë të palishme dhe oraret e procesverbaleve janë të falsifikuara. Por situata ka qenë shumë e tensionuar sot në Tiranë, me një numër të pazakontë të forcash policore, rreth 1000 që kanë rrethuar gjykatën e Tiranës, madje ka patur dhe përplasje të deputetëve të Partisë Demokratike me disa prej forcave të rendit, pasi deputetët kërkonin që të ishin pranishëm në seancë. Më pas situata është sqaruar, por ndiqni edhe këtë material për të kuptuar çfarë tensioni ka patur sot në gjykatën e Tiranës brenda dhe jashtë saj. Kronika. Është deputet, po mos e prek me dorë. Është shoqëruar me tensione dhe përplasje nisja e seancës për caktimin e masës së sigurisë për 23 të arrestuarit në Kukës. Deputetët e opozitës kanë thyer derën e gjykatës dhe janë përplasur me oficerët e policisë. Ndërkohë, deputeti i Partisë Demokratike Flamur Noka ka qelluar në kokë një oficer policie, siç dallohet nga këto pamje. Mos e kap.
Noka më pas e ka kapur edhe në fyt policin, i cili qëndronte te dera e gjykatës së Tiranës. Për këto përplasje, deputeti tjetër i Partisë Demokratike, Edmond Spao, ka komunikuar edhe me ministrin e Brendshëm Fatmir Xhafaj, ku i ka kërkuar të largojë oficerët e policisë. Më ka penguar forcat e tua, sepse nuk ka vendim, nuk ka vendim, Jakob, do ta shikosh. Edmond Spao ka akuzuar policinë se e ka qelluar atë, duke treguar edhe shenjat e gjakut. I gjithë grupi deputetëve dëshiron të hynte në sallë, forcat e policisë nuk na lejuan. U shtruan dhunë, sikur që shikoni ja. Nga ana tjetër, protestuesit në bulevardin Gjergj Fishta kërkonin të hynin në gjykatë, por nuk janë lejuar nga forcat e shumta të policisë. Më shumë se 1000 oficer policie kanë qenë sot pranë gjykatës së Tiranës për të garantuar mbarvajtjen e seancës për të arrestuarit në Kukës. FNSH, forcat e ndryrjes së shpejtë dhe forcat e rendit kanë mbajtur të rrethuar gjykatën e Tiranës për më shumë se 6 orë. Për këtë arsye është bllokuar edhe qarkullimi i makinave dhe nuk është lejuar as lëvizja e qytetarëve. Këto në fakt pamje impresionuese që kanë ardhur sot nga kryeqyteti dhe për këtë arsye do doja ta nisja me ju zonja Voda, nuk mendoni kanë qenë pak të egzageruara këto masat policisë? Apo rreziku ishte aq i madh sa mund krijoj? Jo, unë nuk mendoj se masat e policisë ishin të egzageruara, duke pasur parasysh numrin sigurisht të personave për cilët do të merrej masa do të bëj vlefsimi i masës nga gjykata. Pra, kishim 23 persona, sigurisht edhe familjarët, sigurisht edhe thirrjet. Mjafton të shikojmë edhe në fakt edhe ligjërimin politik edhe të opozitës gjatë gjithë këtyre ditëve, unë nuk besoj. Ata janë ekspertë të sigurisë, sigurisht ata dinë të marrin masat përkatëse, kështu që absolutisht unë besoj policia ka qenë në krye të funksioneve dhe detyrave të veta. Sigurisht që janë pamje të trishtuara sepse deputet që të hynë me dhunë në dyert të gjykatës, kjo është pak e rëndë, është e drejtë e gjykatës për të vendosur nëse seanca gjyqësore do të bëhet me dyert të hapura apo të mbyllura. Kështu që besoj se duke parë pamjet, madje policia, unë duhet të them këtë, është treguar shumë e matur në veprimet e saj. Po kishit informacion për që morët kaj shumë masa sot? Jo. Qfarë informacion? Se 1000 punonjës policie që rrethojnë gjykatën, nuk e dim, pak mua më duket e pa precedent, mbas se ka ndodhur më parë po. Edhe një herë po, e them, policia ka qenë në pikërisht në krye të detyrës së ushtrimit të funksioneve të veta, sigurisht që policia në këtë rast, duke pasur parasysh precipitimin edhe të protestës, domethënë të datës 31 mars, ne e pam se çfarë ndodhi dhe si precipitoi, absolutisht ka pasur sigurisht një plan pune. Edhe e ka respektuar atë, kështu që besoj se ka qenë një gjë e matur dhe e menduar mirë nga ta. Dhe Vokshi, padre? Kush është detyra policisë, në fakt? Detyra kryesore e policisë është të ruaj rendin, sigurinë dhe zhvillimin normal të një seance gjyqësore. Pikërisht ju që kapët përfytyt, përfaqësuesit tuaj që kapën përfytyt punojësin e policisë. Dhe absolutisht, kjo nuk ishte e denjë që një deputet i Partisë Demokratike apo qofte në një force tjetër të reagonte në këtë mënyrë ndaj punojësve të policisë. Unë në fakt nuk pash në një qytetar që të kapte përfyti në një nga punojësit e policisë, por kjo reagim ka që fort erdi nga deputetet dhe kjo është në fakt për të ardhur keq. Për të ardhur keq është në fakt që zonja Voda tani nuk kërkon ndjes për dhunën e ushtruar në mënyrë antiligjore nga policia ndaj deputetit. Pamit flasin vetë, shushme. A ka mundësi, ju lutëm, ju respektova, nuk ju ndërhyra. Ju bëra një pytje kush është detyra e policisë dhe më tha të siguroj rendin. Kush e cënon të sot rendin dhe sigurin? As kush. Kush ishin ata 23 që ishin, që po paraqiteshin para gjykatës? Ishin gjë terrorist? Jo. Keni vërtetuar ju si polici që ishin persona me rrezikshmëri të lartë? Sepse nuk e keni dëshmuar këtë, që qofte dhe njëri për tyre ishte person me rrezikshmëri të lartë. Është e vërtet që juve jeni aty për të mbrojtur rendin, por ku? Kush më pengon mua që të shkoj në një gjykatë, mua si deputete, por jo vetëm si deputete, por si qytetare. Edhe ju, sot, po të kishit shkuar, po, me juve kam, po të kishit shkuar, sot, edhe juve, edhe Denisit, duhet ishte lejuar që të hynte, sepse nuk ishte marrë vendim. Kur deputetet e Partisë Demokratike kanë qënë në oborin e gjykatës, nuk ishte vendim që nuk do ishte seancë e hapur pra publike.
Pra, në shkelje flagrante, ne undaluam me qindra policë për të hyrë, për të dëgjuar një seancë që duhet ishte publike. Po pastaj për të gjithë qytetarët, për të gjithë qytetarët, ja një sekond. Se ju u lejuat pastaj. Po një sekond. Po. Për të gjithë qytetarët, për të gjithë të afërmit. Po nuk ishte kjo. A ka pamje më të tmerrshme se ato që juve sapo shfaqet? Kur e keni parë në këto 27 vite këtë shtet rrethim? Për një seancë gjyqësore. Më thuaj vetëm një rast të vetëm. Dije që seanca do ishte. Kjo ishte gjyq politik. Neve këtë e dimë. Gjyq i tensionuar. Ishte gjyq politik, ishte vendim politik. Vendimi që u dha ishte i parashkruar tek zyra e kryeministrit, siç u parashkrua edhe krye prokurorit, siç u parashkrua edhe policisë, që ka qenë në shkelje flagrante, qysh në krye të herët, qysh me hapin e parë që bën për të proceduar, për të ndaluar, pastaj për të arrestuar, për të shoqëruar. Dhe pastaj gjykata e tjerë, çdo gjë është antiligjore dhe antikushtetuese. Mirë, antiligjore. Se dje që nuk ishte një seancë normale, më vërtetoj zona se... Dhonja Voda, kush cënonte sot rendin dhe sigurinë? Deputetët e cënonin? Jo. Ato 23 që janë ndër njerëzit më të varfër dhe që nuk përbëjnë asnjëri prej tyre rrezikshmëri dhe që shumica për tyre nuk ishte asnjë precedent penal. Por thjesht ishin qytetarë që kishin dalë të shtunën e kaluar për të protestuar kundër një takse se që nuk ishte një seancë normale, kjo kuptuar, se edhe prania e deputetëve në një seancë gjyqi nuk është normale, se ne kemi ne shohim seanca për ditë. Kush më ndalon mua të shkoj që të dëgjoj një seancë? Ju jeni të lirë, po prania juaj a krijon një lloj presioni të gjykatës? Si mund të vijë një shtet rrethim ku ka një seancë gjyqësore dhe nuk ishte aty brenda për brenda? E di ku ka qenë... Po? Ndalesa e parë, ka qenë te ura, larg fare. Nuk lejoheshin banorët as të hynin, as të dilnin. As njëri prej tyre. Janë cënuar bizneset e zonës. Sepse, i është dashur që të mbyllin bizneset. Sepse policia nuk lejonte. Keni parë edhe në prokronika, qytetare që nuk lejoheshin që të hynin në shpite e tyre, që detyrohet thonin, aty ja u ja pasaportin që të mblinin të kalojnë. Apo jo? Po. Pra këto ishin, këto cënonin rendin dhe sigurin? Pra ishte policia me urdhër nga lart, ka shkelur ligjin për policin. Sepse nuk mund të ndalosh asnjë qytetar që të hyjë. Zoti Spao, ministri ka komunikuar zonja Vogshi nga informacionet. Zoti Spao ka komunikuar me drejtorin e përgjithshëm të policisë, ka komunikuar me ministrin dhe vetëm pasi është komunikuar në mënyrë me anë të telefonatave, dikush dha urdhër. Kush dikush, ministri apo? Dikush dha urdhër. Unë nuk di ta them se urdhra sot, unë nuk di ta them, i jep Rama, i jep ministri, s'ka rëndsi. Po. Ai që na ndaloi që dha urdhër për të na ndaluar, ai edhe tha që okay, sepse ishte shkelje flagrante, nuk mundet sot në një vend që pretendojmë që të hyjmë në Evropë, apo të hapin negociatat për punë ditësh apo për muaj, nuk mundet të ndodhe skena të tilla dhune. Dhe nëse juve thoni që është e turshme që një deputet të ushtroj dhunë, a e dini ju zonë që është ushtruar dhunë ndaj meje? Nga ata policët që shef ashtu? A e dini juve zonë që është ushtruar dhunë ndaj gjithë deputetve që ishin aty të pranishëm? Okej. Okay. Se sot u fol për 23 qytetarë ku kësë janë, po nuk u fol për asnjërin prej policëve të cilët kanë provokuar protestën e... protestin e kuksianëve. Se ka patur dhe policë, po thoni që... Absolutisht, po kemi kërkuar që të bëhet një hetim i pa anshëm, jo politik, i pa anshëm, të gjenden fajtorët e dhunës. Nuk mundet të ketë 23 të proceduar. Nëse atërë jep një profil politik gjithë gjësë. Jurë të në që kërë, nëse ka diçka zonja vodës. Jep një profil politik. Ti më dalon mua që kënë gjukatë? Absolutisht, por mos e nga tro pjesën qytetare me pjesën politike, sepse ju po e shfrydzoni shumë ketë dhe ju, si që kanë thënë dhe shumë gazetarë, e keni bërë pisa të protest. Qfar? Po, e keni bërë pisë, e keni bërë pisë protest. Qim thua mua e ke bërë pisë? E keni bërë pisë. Atë protest për cilën qytetarët... Fol, jo, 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 e di për qa ke ardhur soti? Jo, e di për qa ka ardhur. Sepse policia ka zbetuar ligjë. Nuk ta fuash që ke bërë pisë të protestme, e vëton. Po sepse ti po lutua, po dal, sepse kërkon që të fuqë profesionalisht.
politikën në punët e policisë së shtetit. Policia ishte aty dhe ka shkelur ligjin. Nuk mund të ngatroni politikën me veprimtarinë e policisë së shtetit. Janë dy gjëra të ndara. Me urdhër të Xhafaj dhe të Ramës, ti ke vënë shtet rrethim. Absolutisht nuk është e vërtetë. Do duhet jo vetëm kjo. Jo vetëm kjo. Zonja Vokshiko, policia ka shkelur të drejtat, çdo të drejtë njerëzore. Kur ka bërë arrestimin e 23 të 23 ka një gjykatë që ka dhënë vendimin për këtë. Ka një gjykatë. Të lutem që ta për po ti i ke vërtetuar se si është bërë arrestimi, do të jemi në gjykatë. Mënyra se si është bërë janë gjykatë. Lutem zonja Vokshi, do ta keni fjalën më pas, po. Pikë së pari këto skena tregojnë që është një fatkeqësi e madhe për të gjitha ata të cilët kanë patur përgjegjësi për atë lloj situate të krijuar policitë, për atë çfarë është abuzuar me rrugën e kombit. Për ata të cilët e kanë vjedhur dhe kanë qënë para prokurorisë dhe kanë justifikuar me raporte vete, për ata të cilët kanë firmosur dhe kanë qënë dakord për çfarë është vendosur, është fatkeqësi e madhe të shikojmë të tilla skena. Të shikojmë të tilla skena nga ata që duhet t'jenë ligjë vëndësit, ta shkelin ligjin me dyja këmbët. Për ata që duhet t'i japin një ngjyrim politik dhe t'i vëjnë zjarrvënje nga Tirana protestës kuksit. Është e turpshme. Se kjo është një akuzë që ju e artikuloni që nga e shtuna, po keni fakte për këtë që protesta e sepse është turpshme, është e turpshme që të jenë në krye të asaj çfarë ndodh, ata pikërisht nuk e kanë harruar qytetarët çfarë ka ndodhur ndër vite. Ajo rrugë ka kushtuar 950 milion dhe akuza ndaj kryetarit sotëm të opozitës, personit që ishte ministër i aso kohe i transportit, është për abuzim me 230 milion dhe nëse vazhdojmë akoma për çfarë është mbledhur është më shumë, është 385 milion. Flasim sot dhe lëshojmë lotë e krokodilit për ata njerëz, duke qenë se janë kryesorët ata që e kanë sjellë situatën kështu. Flasim sot dhe bashkohemi pro atyre njerëzve duke nxitur dhunë të tillë, duke parë që shkatrohet prona publike apo qoftë prona private, pikërisht ata njerëz që kanë çuar vendin në këtë ditë. Po. Për një rrugë e cila sot ende është e papërfunduar, sepse e kanë vjedhur. Kanë vjedhur dhe nuk janë përgjigjur kurrë. Flasim për drejtësinë e ata njerëz që janë justifikuar me drejtësinë. Për çfarë jemi duke folur këtu? Çfarë jemi duke diskutuar? Kishim një rrugë që të gjithë kemi qenë dakord që të ndërtohet. Kemi patur një rrugë e cila të gjithë kanë kontribuar, të gjithë qytetarët shqiptarë që të ndërtohet. Vendosja e taksës, kjo vendosja e taksës me sa duket e tarifës. Është një tarifë e cila ka shkaktuar këtë tension të madh politik. Atëherë, është një tension i madh. Ai ishte pakonsultuar kjo tarifë apo jo? Nuk është se ka qenë e pakonsultuar. Do duhej që në momentin që hyrim fuqi, ndoshta e kthyer këtë në aspektin e forcës apo që unë përfaqësoj, do duhet që të kishin bërë konsultime më shumë. Apo e kishit marrë shumë lehtë, sepse mendoni që do kishte të reagimi. Nuk është marrë shumë lehtë, sepse kjo është një tarifë e miratuar në 2016 dhe ishte vendosur që hynte në fuqi në këto ditë. Pra që do të thotë nuk ishte diçka që ka ndryshuar nga dhjetori 2016 në ditën që hyri në fuqi. Po. Absolutisht jo. Kam idenë dhe mendoj që për pjesën... Edhe tarifa 5 euro në 2016 është përcaktuar apo është gjatë negociatave? Jo, është përcaktuar në 2016. Madje, nëse do të hymë, po të lexoj gjithë se cili prej nesh dhe është bërë publike edhe në përmjet jush, në përmjet medjave, kontrata dhe skenarët e mundshëm që në kohën e Sali Berishës kanë qënë 8 deri në 9 euro. Në fund arritën në 7 euro. Jo, jo, ishin pra të vendimarje. Ne vendosëm që tishte në një tarif më të ullët që është 5 euro. Dhe sot që flasim, nxisin atë lloj dhune, ata të cilët pikërisht mbajnë përgjegjësi. Nëse do diskutonin për borxhet që është marrë për rrugën e kombit, që e paguajnë të gjithë shqiptarët dhe atje ka abuzime pafund. Një borxh publik i marrë me shifra marramëndës me 13.8% marrë borxhi dhe ne sot paguajmë më shumë lekë se sa mbledhim nga taksa për qarkullimin rrugor, paguajmë më shumë vetëm principal plus interesa në vit. Po ne i marrim borxhi për ndërtuar rrugë, çka keni ndërtuar? Jo, nuk i keni marr, i keni marr për korrupsion. I keni marr për korrupsion. Mos thuaj një rrugë. 13.8% që ke mbaruar. Është korrupsion. Një rrugë. Korrupsion. Po më thuaj një rrugë. Sot zoti Minga gjithashtu ne këtu nuk e kam me kolekt opozitës. Mos thuaj një rrugë që ke marr se ke marr borxh. Kanë ato të tillë sjellje në dyert e gjykatës dhe flasim për zbatim të ligjeve, nuk dua të merrem, dua të sqaroj qytetarët. Ne sot që flasim, paguajmë vetëm
principal. Po sigurisht se ti nuk flet dot me argumenta, prandaj mendon që po e rrugën e kombit, një rrugë që kanë lënë rrugëve ata që kanë vjedhur, ai pikërisht që ndez zjarrin Tiranë dhe do të vëj flakën kuksit, është 42 milion, 42 milion, 42 milion dollar vetëm për rrugën e kombit. Sot që flasim, sot që flasim dhe rruga ende është pa përfunduar se duhen dhe 200 milion euro. Kush e muri zjarrin Tiranës? Sot që flasim ne, sot që flasim, kush është zjarri? Ish kryeministri atëherëshëm, bashkë me ish ministrin e transportit dhe sot kryetari i opozitës, janë ata të cilët duhet përgjigjen para drejtësisë. Okay, dhe nëse ka një element për të cilët do duhet vazhdojë dhe drejtësia të jashtë drejtësi, duhet që ne shqipën. Ajo që mua më vjen keq e drejta e protestimit të çdo qytetari duhet respektuar. Nëse ne do duhet të diskutojmë më tutje për se si kjo rrugë do duhet të ndikonte në ekonomi e gjithë atyre qytetarëve, është aspekt i cili ende sot do duhet që ne të merremi. Nëse do diskutojmë prapë se po shikojmë kushtet e kontratës, ka një lloj mbështetje që është 120 mijë dollar, që është pjesë e neneve të kontratës që do duhet të jetë në mbështetje të qytetarëve të zonës, përsëri aty ne duhet si qeveri të këmbgulin dhe ta monitorojmë. Do të diskutojmë se unë kam dhe një material që me cilën qeveria tregon se si po negocion. Pra, po... Dakor, po... A shkë zjarë me Tiranës, me gjithë se Zotë Ibrahim Lari, vajtë disa minuta, 20 minuta që s'ka folur. Zotë Ibrahim Lari... Po na e sjaroj pra, ku që i vëzjarin Tiranës, na e sjaroj. Ka një akuz. Janë këta që e kanë vëzjarin Tiranës? Apo jemi neve? Ku t'ju vushtë të tretime? Jo, është aji që është bërë fidja për mos bindje, i cili vetëm për të prej shiliti, vetëm për të prej shiliti, atër Zoti Binga, duhet të adin qytetarës, 60 milion dolar ka kushtuar hapja parakohe e tunelit, vetëm që Zoti Berisha të priste shiliti. 60 milion dolar. Zoti Brajmari, në 2016 përmendi zonja Gjulameti, kontrata është miratuar dhe ka qenë mosgaboj ministri Dervishaj, apo jo? Dervishaj ka firmosur, ka njësur me ministrin, po. Zonja Gjulameti të dhe qartë për para opinion publik, do të thotë vërtetën se kush e ka firmosur atë kontrat, e para faktit që duhet vim të ngrejmë zorin, nuk mundet të mposhtim me zët lartë atë skamje, atë varfëri, apo atë diskriminim që kjo qeveri i ka bërë kuksit, Kosovës, por dhe gjithë shqiptarët. E para. E dyta, nëse flasim për persona që do të shkojnë para drejtësis, apo dhe ministra që kanë firmosur në rrugë, i pari duhet fillojnë nga ministri i Anijshëm i Transportit, Domen Gjiknuri, a i duhet shkojnë pari para drejtësis, dhe dyta, nuk e ka firmosur Sokol Dervishaj atë kontratë. Ajo ka qenë me një vendim të këshillit të ministrave, dhe Sokol Dervishaj ishte ministri i transportit dhe kishte një VKM. Por ne nuk mundet të gënjejmë. Ne nuk mundet të gënjejmë tani, lutem mund të dëgjohet, apo nuk jam VKM zoti, po do të duhet që të jemi shumë. Kurse një vlegjë për vetë. Të lutem mbaron tani, sepse fakti që ka hartu për të mbrojtur ministrin, shokun tënd, kjo nuk të nderon. Okay, nuk jetu për të mbrojtur Damian, jetu për të thënë vërtetën opinionit publik. Dhe e vërteta thotëm. Tani do duhet jeni shumë korrekt me mënyrën si flisni, po, sepse unë të dëgjova, a mund të flasë me shokë, me shoqje nuk takojnë këtu. Tani edhe një herë, të lutem. Tani edhe një herë, se jeni tre zonë të dëgjova. Po le më lejo se ka firmos kryeministri Jodha. E ka firmos kryeministri Jodha. Emër të autoritetit kontraktor. Sokol Dervishaj, pozicion ministri. E ka firmos Edi Rama të bëlet. Tani kur jemi në qeveri jemi dakord, dalim nga qeveria jemi kundër. Nuk i bën der shqiptarëve në këtë gjuhë. Po, të lutem. Në gjuhën tuaj më pak. Zoti Ibrahim Llari, do duhet të jeni shumë kujdesshëm kur drejtoheni. Tani lutem shumë, jeni zonjë, kam respekt për zonjën. Zonja, atëherë do duhet të jesh shumë i kujdesshëm në mënyrën se si drejtohesh. E para, tregou më me kulturë. E lëm kulturën time. Po pra, mos u flasu në gjëra personale. Tani më dëgjo të flasu. Kjo çështje që keni për mua. Po pra, mos u merrni me mua personalisht. Fakti që ka vënë tak, Kuksianët dhe shqiptarëve nuk të nderon. Dhe nuk do të vish tu të hedhësh fajin te Sokol Dervishi apo dikush tjetër. Sepse jeni ju përgjegjës kryesor dhe ju e drejtoni këtë qeveri. Dhe kryeministri ka qenë Edi Rama. Dhe mban përgjegjësi kryesore. Mban përgjegjësi kryesore për varfërinë dhe mban përgjegjësi kryesore për atë që ai ka shkaktuar kuksit. Sepse është e turshme të vendosësh 10 euro taks në Kukës për të ardhur në Tiranë. E di çfarë thon Kukës. Një familjar banor atje duhet të paguajë 10 euro për të takuar nipin e tij që ka pas tunel e kanë në reps. Dhe nëse thoni që kjo gjë ju kërkojnë falë shqiptarëve se është bërë pa bashkëbisedim me banorët, ju jeni qeveria
që do bashkëvis me qytetarët. Pse nuk u ulët u bënit një bashkëvizitë me banorët, të bisedonin me banorët, të flisin me ato, të merrin opinione dhe mendime dhe më pas të merret një vendim. Por arroganca juaj qeveritare dhe arroganca si sillen ju në studio, ju ka bërë juve që të mos mendoni më për varfërinë e këtyre njerëzve. Dhe ju ka bërë juve që mos mendoni më se këto njerëz, përveç se janë pa bukë në shtëpi, ju shkoni i rëndoni dhe më shumë barrën ekonomike, sepse totalisht nga ministri i transporteve, kryeministri e gjithë tjerët janë të kapur nga oligarkët dhe nga krimi organizuar. Këto jeni ju, këtë duhet të tregoni ju shqiptarëve. Mos i thoni shqiptarëve që jo Sokol Dervishi, jo vetëm Drit Brajmëllari apo dikush tjetër, secili mban përgjegjësi, mban përgjegjësi para ligjit. Por Edi Rama është kryeminist i vendit dhe Edi Rama ka përgjegjësinë kryesore të kësaj gjëje. Nuk e nderon kjo gjë Edi Ramën duke u shfaqsuar te Sokol Dervishi. Nuk e nderon kjo gjë Edi Ramën duke u shfaqsuar te LSI-a. Sepse nuk mund të shkojë jeta Edi Ramës se qeveria vetëm shfaqso. Kryetar bashkie shfaqson në Blendi Gonxha. Shfaqson edhe fajin e Shalci. Por mbi të gjithë Tirana e kishte fajin Blendi Gonxha. E kishte fajin Shalci. Kryeministër e kanë fajin ministrat e LSI-së. Ky kryeministër mban një përgjegjësi për këtë vend apo jo? Kjo është pyetja. Dhe për sa i përket masave të marr për të nga policia, ndaluar në polici, të ngjante tipik me gjyqjet dhe masa që merrte policia italiane për Totorinën. Ku atje brenda ishin vetëm 23 persona në varfëri ekstreme. 23 persona që u diskriminuan, që i thoshte njerë do ja bëjmë gjyqje në Kukës, njerë do ja bëjmë Tiranë, njerë nuk i ka i ndalon dhe policia dhe i transformën në Tiranë se këtë ishin kriminella që i bërë vrasja. Kundërko, po kjo polici ka tre drejtues të lartë polici shtetit që janë ende pa u kapur. Ta. Pra, nëse do flasim për të gjëra, do të jemi shumë të qetë dhe shumë qartë përpara shqiptarëve. Okej, okay. Do doja që të preknim disa argumenta zonja Vota përpara se të kalojmë tek ajo çfarë po negocion qeveria me koncesionarin, sepse flitet për uljen e tarifës. Një pyetje, zoti Xhafa ka folur për element rrezikshëm kriminal ditën e protestës. Keni identifikuar apo ka qenë një apo janë ata që janë të arrestuar? Ka edhe të tjerë që mund të kenë pasur agent tjetër nga informacionet që keni? Sigurisht përderisa ministri ka bërë këtë deklaratë, sigurisht që ka pasur të dhëna që midis tyre mund të ketë pasur persona me precedent kriminal. Dhe sigurisht unë nuk i njoh dosjet e secilit prej tyre, po fakti që një pjesë e mirë e tyre, 11 prej tyre u dha masa e sigurisë arrest në burg. Zakonisht dihet që kjo është një masë e rëndë, por edhe një nga rastet kur jepet kjo masë është kur kemi bërë me persona recidivist. Ta. Pra në gjuhën juridike që do të thotë persona me një të shkuar kriminale për vepra të ndryshme, kështu që mundet që edhe midis tyre, por unë këtë gjë nuk sigurisht mund ta them. Unë jam këtu në cilësinë e zëvendës ministres së brendshme dhe nuk jam në cilësinë e gjykatës. Gjykata ka pasur provat përpara, i ka vlerësuar ato, duke zbatuar kodin e procedurës penale, që është bibla e një gjyqtari dhe sigurisht ka dhën vendimin, kështu që absolutisht. Por nëse më lejoni të them, un fakt jam krenare për policinë e shtetit, për policinë time të shtetit dhe të gjithë qytetarëve të Republikës së Shqipërisë, për arsye sepse nëse do të fillojmë që nga gjeneza se si lindi, pra që kur filloi protesta e deri tani, policia vetëse ka treguar maturi. Pavarësisht se protesta në bazë të nenit 8 të ligjit për tubimet ishte një protestë që vinte në kundërshtim me ligjin, sepse nuk lejohen protesta në akset kombëtare, pra që të bllokohen akset kombëtare, pra mund të protestosh. Po nesër kemi prap protestë. Dhe mund të bësh, më fal, se po flasim për këtë rast, unë dua, domethënë që të vërtetoj që policia ishte shumë e matur. Policia Kuksit i ktheu përgjigje organizatorëve, Këshillit Bashkiak dhe i tha që shikoj se kjo është në kundërshtim, megjithatë, në bisedim me ata, policia ishte përgatitur për një protestë tubim paqësor, që sigurisht precipitoi në akte të tmerrshme dhune dhe faktet janë kokëforta. Pse them faktet janë kokëforta? Sepse sot, dhe nuk flet askush për këtë, kemi 14 punonjës policie të plagosur rënd, 12 punonjës të FNSH-s dhe 12 punonjës të drejtorisë vendore të policisë Kukës, të cilët vazhdojnë edhe ende marrin ndikimin dhe fatmirësisht fal Zotit, sepse para së gjithë është sigurisht un jam qytetar i Republikës së Shqipërisë para se të jem zëvendës ministre e brendshme, nuk ka asnjë qytetar të plagosur. Imagjinoni nëse do të kishte qoftë edhe një qytetar të plagosur, se cili do të ishte reagimi, qoftë sigurisht edhe i ndërkombëtarëve. Në qartë. Mirë, do doja të kalonim në një kronik që flet pikërisht për atë që thash, qeveria duke e pranuar pra që duhet kishte folur me banorët e zonës, mendon ose është në negociata, ndoshta zonja Gjulamedi mund ta saksoj për bërjen e tarifës 2 euro për banorët e Kukësit. Ndjekim kronikën dhe rikthehemi në studio.
Report Televizion mëson se gjatë ditëve të fundit qeveria ka zhvilluar disa takime me përfaqësues të koncesionarit që do të zbatojnë vjeljen e taksës në rrugën e kombit. Me kërkesë të kryeministit Edi Rama në bisedimin janë përfshirë disa ministra të qeverisë. Burime pranë këtyre bisedimeve pohuan se e gjithë fokusi ka qenë tek tarifa që do të paguajnë banorët lokal përmes sistemit të abonesë. Të njëjtat burime sqarojnë se në tryezën e bisedimeve është hedhur ideja e tarifës 2 euro vetëm për banorët lokal. Megjithatë, asgjë nuk është vendosur ende dhe çfarë do të arrihet në bisedime me koncesionarin do të bëhet publike nga qeveria në ditët në vijim. Disa ditë më parë, kryeministri Edi Rama deklaroi gjatë një konference për shtypse për banorët e zonës së Kuksit do të ketë një sistem të posaçëm pagese, i cili do të marrë 6 muaj kohë për identifikimin e përdoruesve të rregullt të rrugës. Kreu i qeverisë tha se firma koncesionare do të aplikojë abone për automjetet e banorëve të zonave përreth, të cilët kalojnë më shpesh në autostradë, ndërsa deklaroi se tarifa 5 euro mbetet e panegocueshme. Përpara se të kaloj tek zonja Vokshi, vetëm shumë shkurt, është negociatë që po kryhet për 2 euro? Është ngritur një grup pune me disa ministra që po vlerësojnë faktin e rishikimit të tarifës, por jo vetëm, edhe të ndikimit apo minimizimit të ndikimit socioekonomik që ka në të gjithë zonën. Duke parë përveç pjesës abones, për gjithë ata qytetarë të cilët e përdorin rrugën e Kuksit si një rrugë pa një pjesë të rrugëve alternative ose në përdorimet e tyre të shpeshta, pra për ata që quhen përdorues të shpesht. Gjithsesi, në kushtet e kontratës koncesionare është një element, në mosgaboj është neni 11.7 në mosgaboj, që flet pikërisht për rishikimin e gjitha kushteve pas një periudhe 6 mujore që vlerëson statistikat e trafikut asaj. Ulja e tarifave nuk është se do pres 6 muaj, besoj, bëhet fjalë për tani. Po flasim për tani. Gjithsesi them, ishte një pjesë dhe kjo pjesë e kontratës na lejon, pra një nga nenet e kontratës lejon që të ketë rishikime të kushteve të kontratës. Edhe më parë ishte parashikuar për gjithë banorët e Kuksit që do të kishte, pra për përdoruesit e shpesh që të kishte një mënyrë aboneje ose abonim për të patur tarifa më të ulta. Po tarifa 2 euro gjithashtu, është ajo që po përfitohet sot? Është duke u negociuar, por nuk është se mund të flasim për tarif 2 euro apo një tarif 2.5, është duke u negociuar dhe duke u rishikuar se çfarë lehtësirash mund të ketë për banorët e zonës. Ndërkohë janë duke u rishikuar dhe njësër elemente, sikundër janë dhe sikundër dhe kryeministri e bërë me dije, mjetet e transportit publik. Për gjithë ata që përdorin transportin publik, dhe që do të ketë edhe aty do të ketë ku disa ka, ku ka aty transport publik, pra autobuse se autobuza që kalojnë nga një fshat në fshatin tjetër apo nga një zonë në zonën tjetër. Gjithsesi duhet të them vetëm një element. Unë nuk kompleksohem absolutisht edhe nga çfarë dëgjoj nga kolegët për pjesën se çfarë kemi bërë dhe se si kemi avancuar në atë çfarë sot mund ta them me gojën plot në pjesën e shtet ndërtimit. Absolutisht nuk kompleksohemi në këtë pjesë. Ajo gjë që është kërkuar nga të gjithë ne ose më sakt që është deklaruar nga të gjithë ne, është fakti që nëse kemi diçka për cilë ndihemi që do duhet ta kishim bërë më mirë, është janë konsultat publike për t'i bërë me dije se çfarë do të ndodhte. Po sa zoti Bajmlaj, se keni konsultuar. Ndërkohë flas për pjesën e tanishme të këtyre 2 muajve të fundit. Ndërkohë një element tjetër që do duhej që t'i bëjmë me dije qytetarëve është dhe fakti i totalit që do tjetë në dispozicion të autoritetit kontraktor për 3 vitet e para që është një shumë prej 120.000 eurosh si pagesa drejt për drejta për të ulur atë ndikim socioekonomik që ka për banorët e zonës. Okay. Dhe mendoj që duke i bërë pak më të qarta kushtet e kontratës dhe duke i thjeshtuar ato që t'jenë sa më të kuptushme për gjithë ata që do duhet ta përdorin, mendoj në këto aspekte do duhet kishim bërë më shumë. Në qartë. Mirë, mbetemi te kjo 2 euro sepse është ajo që ka një impakt drejtpërdrejtë te qytetarët. Është një zgjidhje zonja Vokshi. Jo, më fal, po dua që të mbaroj një çik pjesën e procesit sepse përmendëm shumë shkarrëz i procesin, por në fakt për këtë proces, gjithë procesi që nga protesta, protesta deri tek gjyqi, seanca gjyqësore e sotme, ka shkelje ligjore dhe kushtetuese të një pas njëshme. Kur them shkelje kushtetuese, filloi
që nga neni 27 i kushtetutës, neni 31 i kushtetutës, për të drejtat kushtetuese. Po tani do më lësh tani të shpjegoj të gjëra se un kam qenë në Kukës. Po do të them, po do të thotë që gjitha vendimet e gjykatës, sidomos kur janë politike, janë të drejta. Po kundrazi ne do vazhdojmë. Politika mund ta shkelim kushtetutën, s'kemi çfarë bëjmë tani, s'kemi gjykatë kushtetuese. Kështu që mund ta mbesim. Kush arriti deri në pikën që mos ke gjykatë kushtetuese? Sepse kjo ishte brenda sipas kemi neve përgjegjësi, mfal. Politika. Tani më lër të shpjegoj dhe pastaj të okay. Vëmë edhe përgjegjësi, t'ia varim se cilës palë, t'ia varim se kush ka përgjegjësi dhe për çfarë. Thash, jo për tjera. Tani më lër të lutem mos më ndërprit okay, vetëm të sqaroj të gjitha shkeljet që janë bërë. Ka falsifikim. Ka falsifikim prokuror, grupi prokurorëve ka falsifikuar procesë verbalet. Nuk është shënuar ora e duhur e sakt, ajo ora kur janë kanë shkuar policët për të në shtëpit e të arrestuarve apo të ndaluarve. Në ndërkohë që unë në datën 1 prill kam qenë në Kukës bashkë me kolegët e mi. Në orën 10 kemi qenë atje. Po. Në orën 10 dhe neve na kanë pritur familjarët. Familjarët një pjesë e tyre dhe duke qarë. Që na thonin që në orët e para të mëngjesit, ora 3-4 të mëngjesit, vëllezrit e tyre, fëmijët e tyre, baballarët e tyre ishin marrë në mënyrën më çnjërzore dhe në shkelje flagrante të drejtave të njeriu ishin marrë nga policët. Një pjesë e mirë e tyre duke terrorizuar fëmijët dhe familjarët ora 3-4 e mëngjesit. Ka filluar që në orën 11 të natës ndalimi dhe shoqërimi i tyre. Shifni raportin që është bërë publik dje i prokurorisë. Çfarë thotë? Ka filluar në orën 10. A është ky falsifikim? Tani kush e ka falsifikuar prokuroria apo policia? Ne kemi takuar, keni grupin e deputetëve që grupin e prokurorëve që kanë firmosur aty. Ato mbajnë përgjegjësi për falsifikimin. Absolutisht kanë falsifikuar. Kanë falsifikuar. Pra akuzoni prokurorin këtë rast. Oraret kam qenë vet atje. Kam qenë ora 10. Unë kam qenë në Kukës. Kam takuar në 11, më fal, kam takuar. Sipas jush ka bër policia apo prokuroria? Kam takuar në orën 11, policia ka pjesën e vet. Sepse nuk ka bër ndalimin dhe shoqërimin duke respektuar ligjin dhe duke respektuar dhe të drejtat kushtetuese të çdo qytetari. Kanë hyrë pa asnjë dokumentacion, pa paraqitur asnjë dokument, as urdhër ndalimi, as urdhër arrestimi, as nuk i kanë dhënë asnjë mundësi për të mësuar pse po ndaloheshin atë orë. Për më tepër që ligji e ndalon nga ora 8 e darkës deri në orën 7 të mëngjesit të bëhen arrestime, përveç në raste të veçanta. Ku janë rastet e veçanta këtu, sepse nuk na dëshmoi zëvendës ministra që kishte qoftë edhe një person të vetëm me rrezikshmëri të lartë. Atëherë pse duheshin bërë arrestimet në shkelje flagrante me ligjin duke terrorizuar, kush mban përgjegjësi për terrorin psikologjik ndaj fëmijëve dhe të afërmve? E lëm këtë. Kam qenë unë vetë në zyrën e drejtorit policisë Kukës. Kemi qenë nga ora 11:30. Drejtori i policisë në ora 11:30 na thotë ne kemi ndaluar 23. Po. Ndërkohë që prokuroria thotë që shoqërimet kanë vazhduar deri në orën 2 të drekës. Tani kush gënjen këtu? Unë kam qenë vetë, kam folur me drejtorin e policisë, që na tha i kemi bërë ndalimet dhe na e sqaroi fjalën ndalimi kemi bërë nga ora 2-3 natës. Madje pyetjes që i bëm ne, a është e lejueshme ligjërisht që të bëhen arrestime në orën 2-3 të natës dhe në këtë mënyrë pa njoftuar, pa i dërguar një njoftim para prak. Po. Dhe drejtori na tha që policin askush nuk e pengon që të bëj këto arrestime nëse ka një arsye bindëse edhe në orën 2 dhe në orën 3 të mëngjesit. Kemi qënë 15 deputet në zyrën e drejtorit. Ndërkohë që prokurorët thonë që kanë vazhduar ndalimet deri në orën 2 të drekës. A është falsifikim kë? Ja të përgjigjë zonja Bodo. A është ky falsifikim? A është shkelje ligjore? A është shkelje, prisë se kam mbaruar. A është shkelje ligjore? Tjetra. E përmendi edhe kolegu im. Tha që i kanë bajtur frymën gjithë, ku do gjykohen Kukës, do gjykohen në Tiranë, një herë Kukës, një herë Tiranë, një herë në orën 2, një herë në orën 10 etj etj. Atëherë, thjesht i bazohemi tek ligji. Çfarë thot neni 76 i Kodit Procedurës Civile? E lexojmë. Kompetenca toksore përcaktohet
me radhë nga vendi ku është kryer ose tentuar të kryer vepra penale ose vendi ku ka ardhur pasoja, pra në Kukës. Po. Nuk donin ta bënin në Kukës dhan arsyetimin që nuk kemi kapacitete, ashtu sikur se policia s'kishte kapacitete dhe në mënyrë më skandaloze, më shënjërzore, sikur të ishin terrorist, i shoqëruan në Tiranë. Vim tek neni 91 i kodit procedurës civile, që thot? Zgjidhja mosmarrveshjeve. Mosmarrveshjet zgjidhen nga gjykata e lartë me vendim. A kemi neve gjykatë? S'kemi. Gjykatën e lartë të mbledhur dhe që të ketë marrë një vendim që neve do ta heqim, do ta heqim nga Kuksi. Jo, s'kemi vendim. Dhe do ta sjellim në Tiranë. Pse është bërë kjo atëherë? Pse u bë kjo? Pse erdhi në Tiranë pa një vendim? Zonja Voda? Më falë, jo pritë se s'kam mbaruar. Jo, që të japë të marrë përgjigje, besoj. Jo, po ku të mbaroj, unë ma japi përgjigje, nëse ka përgjigje, sepse unë po i referojmë ligjit, dhe unë po them, kam qenë vetë dëshmitare, dhe mund të marrësh, po sigurisht, a bazojmë ligjit e kushtetut. Po që jemi neve? Unë e di që faktikisht shteti ligjor ka rënë, ne nuk kemi shtet ligjor, sepse qeverinë ka Edi Rama, prokurorin do ta përvetsoj Edi Rama, gjykatën do ta përvetsoj Edi Rama. Policinë sigurisht, do me thënë, se policia i vetëm zbaton urdra që jep Rama dhe Gjafa, se ndryshe nuk do kishin atë sjellje që patën sot kundrejt deputetve. Sot, unë, si qytetare, në solidarizim të protestës të 23 qytetarve kuksian, të cilët i takova vetë, i kam takuar sot vetë, dhe të shtunën dhe të djelën që isha në Kukës, kam takuar të gjithë familjarët, ka raste të trishtueshme, varfërie të teskashme. Okej, mbetemi tek problemi juridik. Pastaj varfëria është tjetër gjë. Ja, këtu është salla gjyqit. A është salla gjyqi kjo? Shife pak. A është kjo detyra policisë? Kjo është detyra policisë? Nuk ka marrë vendim gjykata. Ja ku është sot? Ku jemi neve sot? Okej, zonja Voda për gjitha këto shqetësime. Sot nuk ka pasur, jo prisë ka shkelje tjetër, nuk ka pasur sot vendim që mos jetë e hapur. Si vendim po? Nuk ka pasur. Që seanca mos jetë e hapur. Ky është babai i njërit prej të arrestuarve. I ran të fikët sepse donte të hynte për të dëgjuar seancën gjyqësore për të birin e tij. I cili ishte babai i tre fëmijëve. Duhet shkonte, njërin prej tyre të smur, duhet shkonte që të qetë. Që tani nisim arrestime në orë të natës. Zonja Voda. Dhe tjetra, më thoni mua, më fal, e fundit që do them. Më thuaj pak, të lutem. Ishin 23 të arrestuar? Po. Nuk ka asnjë provë. Prokuroria nuk paraqiti asnjë provë. Po tani e ke merr lezo raportin e prokurorisë. Po tani merr lezo raportin kur ta marrësh fjalën, të lutem, ma lër ta çoj deri në fund. Ke raportin e prokurorisë. Nuk ke asnjë provë. As filmike. Fare, as foto. Ke vetëm dëshmit e policëve, kështu thuhet, policëve të lënduar. Po. Atëherë, më thuaj ti mua, pse 11 kur gjithë janë njësoj? Sepse edhe vendimi ishte edhe propozimi për vendim ishte i tillë. Ishin të gjithë njësoj. Nuk jo, ishte asnjëri prej tyre s'kishte provë, asnjëri prej tyre s'kishte provë. 11 arrestime, të tjerët i kërkoi. Atëherë, beshortëra kjo? Okej. Okay. Sepse ishin të gjithë. Pse 11? Pse 11? Kush më sqaron më pse 11 ishin sot? Tani sot që arrestimet në orë. Dhe pjesa tjetër, pjesa tjetër mori dënime pak më të lehta ose me arrest shtëpiak ose me detyrim paraqitje. Kjo është pastaj në dorë gjykatës. Dhe fundit fare, ja ku e ke gjykatën. Gjykatësia duhet kishte dhënë ndërheqjen sot. Me respektin maksimal që mund të kem për atë, sigurisht nuk e njoh fare. Hera parë që unë e shifja ose ja dëgjoj emrin, ka konflikt interesi. Ka konflikt interesi. Sepse bashkëshorti i saj është dhe këtë mund ta e keni po, tek i punoj si policisë rrugore apo jo. Kur ekzistojnë shkaqe të tjera të rëndësishme një anëshmërie, gjyqtari duhet të heqë dorë nga gjykimi. Se kemi edhe gjykatë në apelit që ndoshta në konflikt duke pasur të gjitha këto skele ligjore. A më thoni dot mua, a është ky proces politik apo jo? A është ky gjyq, a janë dënuar 23 qytetar kuksian politikisht sot? A jemi të thyrën kohën e Enver Rogjës dhe a shpre kjo urrejtjen patologjike të Edi Ramës ndaj kuksianve?
Okej, të lutem që të marrësh përgjigje për arrestimet në Levona. Në mos vjen dot përgjigje, më po lexoj ligjin. Mua s'vjen dot përgjigje zonja Voda. Unë kam qenë aty. Unë kam qenë, te drejtori i policisë. Ju po bëheni si gjyqet, ju po bëni si gjyqtarët e kohës së atërshme të komunizmit, se po e bëni gjyqin vetë. Mos ma drejto gishtin e para. Mua gishtin mos ma drejto. Mos ma drejto gishtin mua. Dhe nuk je këtu për të shpjeguar ti mua fare ligjin. A mund të përgjigjem unë për sa i përket policisë zonja Voda? A ka patur shkelje ligjore nga veprimet e policisë deri në fund? Jo, jo, mos më drejto gishtin, tash nuk acarohen fare. A ka patur shkelje nga policia në gjithë këtë ditë? Absolutisht që nuk ka pasur shkelje. Edhe vetë zonja Vokshi në ligjërimin e saj, njëherë tha ndalim, njëherë tha arrestim, etjerë, etjerë. Unë mjafton të them që policia e shtetit kryen arrestime vetëm në rastet e flagrancës, dhe në rastin konkret nuk kemi të bëjmë me arrestime. Në orën sigurisht 2 të mëngjesit të datës 1 prill janë nxjerr urdhër ndalimet nga prokuroria e rrethit gjyqësor Kukës. Prokuroria ka nxjerr në 2 të natës. Në 2 të mëngjesit, në orën 3 të mëngjesit deri në orën 6-7 të mëngjesit ka nisur zbatimi i urdhrit të prokurorit. Unë mjafton të them që kanë qenë gjithsej 36 urdhër ndalime. Dhe sigurisht nuk kemi të bëjmë me kontroll banese sepse këtu konfundohet dhe pjesa orarit. Neni 253. Qarore janë kryer ndalimet? Neni 206 i kodit të procedurës penale thot koha për kryerjen e kontrollit të banesës dhe thot që kontrolli i banesës në vend të mbyllur nuk mund të fillojë para orës 7 dhe pas orës 20, por sipas kodit të procedurës penale nuk ka kufizim orari për ndalimet e personave me urdhër ndalimi, por vetëm për kontrollin e banesës. Urdhër ndalimet zbatohen në çdo orar të ditës apo të natës. Kështu që kjo histori këtu është individet në çdo për sa i përket për sa i përket deri në orën 2 e gjysmë ata kanë qenë në sigurisht në drejtorinë vendore të policisë Tiranë, një pjesë dhe nëpër komisariatet, ata kanë qenë në cilësinë e të shoqëruarit sepse kanë qenë duke u identifikuar. Kanë qenë duke identifikuar. Mos harrojmë këtu që 13 persona kanë qenë kanë pasur në kërkim. Kanë qenë drejtoria policisë. Kanë qenë duke u identifikuar. Kanë qenë aty dhe nuk ishin. Janë identifikuar. Drejtori ka thënë që janë nisur të gjithë në Tiranë. Mos vazhdoni mashtrimin e zonja Voda të mund të themi se ka një ekzekutimi total të respektit të ndalimit. Ka pak dinjitet. Jo, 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 jo. Do të mbaroj sepse ishin disa akuzë nga ana. Apo kanë qenë Albana kërkove respektimin e përfundimit të Ose juve këtu vendimi është rrjedha e ngjarjes. Se 36 urdhër aresti dhe 23 përfunduan pastaj. Po sepse të tjerët janë ishin në gjendje kanë ikur, domethënë janë në kërkim. A janë në kërkim, pra ne kemi edhe disa në kërkim, përveç 23. Kjo është policia që duam. 36 arriti. Kjo është policia që duam. Nuk arriti të identifikonte as një person me rrezik shumë të lartë protestuese. Sepse atje ka pasur qytetarë që kanë protestuar në mënyrë paqësore, të cilët nuk ishin të ndërruar. Edhe policë që nuk kanë pjesë atje, edhe policë dyshon që mund të kenë qenë të nxitur pse jo edhe politikisht në opozitë. Do pas publicitetit, pas lutë, pas. Se mjafton të shihen pamjet mike të koncesionarit dhe qytetarë nuk kanë nevojë. Njerëzish kanë filluar të godasin me gur nga kodra përballë rrugës kundrejt policisë së shtetit. Dhe këta qytetarë sigurisht, këta persona që kanë goditur dhe që kanë kryer akte dhune, ne i ndajmë nga pjesa e qytetarëve patjetër, të cilët kanë protestuar qetësisht dhe që unë i falenderoj ata. Publicitet dhe rikthehemi sërish.